Sigur të ndëruar, mirë mbrëma, jemi drejt për drejt nga studio e televizionit të Kosovës. Devizja vetëvendosje, subjekti politik që pati mjaft sukses në dy palëzjerët e fundit, tash më përshkon drejt ndarjes, dhe pra ka humbur primatin e partis më të madhe në Kosovë. Me gjithë atë, kjo parti vazhdon të majë një diskurs mjaft ashpër opozitar, duke pasur kundërshtim pra për shumë çështje të mëdha, pra tash të quajtura të mëdha. Dhe një nga këto çështje të mëdha për të trajtuar sot ishte edhe një truezë e mbajtur e thirrur nga PDK-ja. Me mua është kryetari i Lëvizjes së Vendosjes, zoti Albin Kurti. Zoti Kurti, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe mirë sugjej. Po e nisim me këto çështje të mëdha, siç e thash edhe më herët. Sot ishte një truezë organizuar nga lideri i Partisë Demokratike në të cilën ju pra vetëvendosje nuk ishit prezent. Pse nuk ishit prezent? E kishim të pamundur edhe Glauku edhe unë që të jemi prezent në truezën e sotme për shkak të angazhimeve dhe aktiviteteve që kishim përcaktuar shumë kohë më parë. Mirë po ne kemi marrur pjesë në këto trueza. Më duhet të them që nuk bëhet fjalë për shumë trueza, bëhet fjalë për vetëm një truezë. Sa herë që mbahen truezat e këtilla, e njëjta truezë është. Paraqesin subjektet qëndrimet e tyre, krijohet një atmosferë relaksuar, mirë po nuk është se ka marrveshje, dhe nuk është se kemi të njëjtin qëndrim. Në këtë kuptim, besoj që duhet së pari të bëtë vlerësimi dialogut të drejtëtanëshëm 2011-2017, nuk mund të kërcejmë në dialogjet e reja me Serbinë, pa e shqyrtuar gjithat investim që u bëtë 6 vjeqarë me shumë pak këtëm në Kosovë. Zotë, ju ishit në trezën e LDK-së kome partë të organizuar? Po, ishte për shkak se nuk ishim angazhime të tjera. Se do të tha që rava do të mbetet juve për truezën arshme. Po, natyrisht, do të na vijë edhe neve që t'ja bëjmë adetin me një truezë të ravës, mirë po them edhe njëherë, nuk është trueza qëllimi. Qëllimi i truezës duhet të jetë konsenzusi nacional, i cili nuk arrihet vetëm midis krerëve të partive, por duhet të bëhet me qytetarët të Republikës. Në këtë kuptim, unë besoj, duhet të japim prioritet dialogut me serbëve të Kosovës, pra me serbët lokalë. Për qeverinë aktuale, duket që më e rëndësishme është Beogradi se serbët lokal. Për lëvizjen vetëvendosje, serbët lokal kanë prioritet në Beogradi. Nuk jemi kundër dialogut në parim me Beogradin, por jemi kundër dialogut pa parim e çfarë është zhvilluar për 6 vite me radhë. Pra, ta vlerësojmë dialogun e drejtëtanëshëm, ta bëjmë një farë bilanci, 33 marrëveshje kanë nënshkruar me Serbinë, shumica prej tyre nuk janë implementuar, ato të cilët janë implementuar pjesërisht, dhe ka pasur të tila me kundër efekt, të zënë fusnota. Pavarësisht se Kosova ja vuri vetës fusnotën, me gjithat, Serbia nuk e pushoj luftën e saj kundër Kosovës në arenën ndërkëmtare, që u reflektua të zënë edhe me mos antarësimin e Kosovës në UNESCO. Pra, me fjallë tjera, këto 33 marrëveshje, duhet bëhet një bilanc zyrtar. Shteti Kosovës sot nuk e ka një dokument në cilin të regonë se qëfar u bëmë e këto 33 marrëveshje. Për shembull, për energjin ka dështuar. Njohja e diplomave, reciprocitetin atë fush ka dështuar. Hapja e urës mbi Ibër ka dështuar. E të tjera, e të tjera. Nuk mund të shvrapojmë në dialogje me Serbinë të reja, vetëm për shkak se ato ja siguroj një farë imuniteti presidentit aktual që friksohet atë shumë për gjykatë speciale. Me zoti Kurti, ju e thatë që nuk ishim ko asuna e zoti Konjufta e trajtuat si qështje teknike, këne i thoni që parimisht e kundërshtojmë këtë truezë. Jo, nuk e kundërshtojmë truezën, veç po themi që shumë trueza e bëjë një truezë, nuk ka shumë trueza, është e njëta truezë. Kemi nevoj që ti përcaktojmë kronologikisht dhe parimisht qështjet për të cilët duhet të merrem i vesh. E kjo nëmë kuptan, përbindjen time të fuqishme, vlerësimi dialogut të drejtëtanëshëm, në njërën anë dhe në anën tjetër prioritizimi i dialogut me serbët e Kosovës. Nuk bën që ta konsiderojmë si shtetë, si qeveri, si parlament, ma transishëm Beogradin se serbët e Kosovës. Mizu dhe, nuk është një proces që kontrolohet nga Kosovaret, zoti Kurti, është një proces i nisur në Bruxelles dhe kushtet me sa duket caktohen në Bruxelles, formatit caktohen në Bruxelles. Nuk kemi në gjendje që ne të kontrolojmë. Jo, unë besoj në demokraci, unë besoj në vullnet të poplët, unë besoj në shtetin e Kosovës, dhe nuk mund thot të shteti Kosovës që tërkush nga kontrolon. Ose po vazhdojmë... Nuk është qështje kontroli shtetënor, po është qështje një formatit bisedinëve, me një shtet tjetër... Ose po vazhdojmë të jemi edhe më tutje më shumë temë se sa palë. Unë dua që ne të jemi palë. Nërka qëta tjerët kam pranuar që të jemi më shumë temë se sa palë. Pra duhet të ndrohën koordinatët
sepse me koordinatat vjetra s'mund këtë rezultatet të ja. Nuk mund t'jesh palë duke caktuar vetë kushtet e një procesit të përbashkët me ma shumë sësa dy akter. Dialogu dritanishëm ka qenë si pas kushteve të Serbis, thu se Kosova i ka bërgj Beogradis. E kunder të është e vërtet. Serbia na ka bërgj neve. 10.000 civil të pambrojtër e të parmatozur të vrom, 20.000 grave vajzat dënura, 120.000 shtëpi djegura shkatrua se të rënura, 1.200 artefakte kulturore të plashkitura, fondin pensional e vëdhën, i vëdhën edhe depozitat bankare, dhe dialogu është bërë për çështjet brendshme të Kosovës. Kjo lloj asimetrie, kjo mungesë reciprociteti, ku Kosova është tema dhe jo pala, nuk mund të vazhdoj. Pra, ne kemi nevoj që të merremi vesh se ne jemi ne. Deri më tash, kemi shkuar si pas formulës e servis, e cila ka thënë kështu. Çka është e imja, është e imja, çka është e jotja, është e negociushme. Nuk mund të vazhdojmë si sojmë. Dhe mos harroni, Serbia e ka ministrë të mbrojtjes sot, ish zëdhënësin e partisë së gruas Miloševićit. Ministrët të jashtëm e ka ish zëdhënësin e partisë Miloševićit. 131 deputet i ka grupi miqësi Serbi-Rusi. Banka, kur i ke borç, nuk ta falë borçën, apo jo? Në kohën e krizës financiare, Gjermania nuk ja falë borçën Greqisë. Çka janë këta politikanë që ja falin borxhin që na ka Serbia neve? Ne nuk mund të vazhdojmë me këta politikanë që shkojnë bisedime me Serbinë thosë na i kemi borxhin e saj. Prandaj këto tryeza po duken interesante, po janë e njëjta tryezë ku rezultati kryesor edhe i vetëm në planet ju keni shprehur shumë i gatshëm dhe shumë optimist në udhëheqjen e bisedimeve me Serbinë, zoti Kurti. Po duhet ta kuptoni që ne duam dialog me Serbët e Kosovës. Ne duam që dialogu të mos e nënshtroj prioritetit e shtetit që janë luftimi i krimit e i korupcionit, luftimi i papunësis, konsolidimi për brenda i shtetit. Duam dialog me Bruxellin për dialog me Serbin, sepse çka do të thot normalizim në Prishtinë, në Beograd dhe në Bruxell janë së paku tri mendime ndryshme. Duhet të kalojmë nga jashtë quajturi normalizim që na ka abnormalizuar se shtet. Duhet të kalojmë tek fqinjësia e mirë. Dhe kjo është në fakt edhe përshkrimi i detyrës komisionerit Han, i cili bashkë me zonjën Mogherini janë mosë shumë të pranishëm në balkonin përëndimur. Por ajo që është urgjente sot është, qeveria dhe kuvendi i Kosovës duhet ta definojnë se çka do të kërkojmë ne në samitin e Sofjes. Ajo është takim shumë i rëndësishëm. Këtë javë nuk ka fare seancë kuvendi. Qeveria nuk preferon të ketë seancët kuvendi. Seancët e kuvendit të dimë pse po mbahen, sepse opozita, posaçërisht vetëvendosja, ka kërkuar debate parlamentare, komisione hetimore parlamentare dhe interpelanca me ministra ose me kryeministrin. Ata i kanë vetëm 52 deputet. Ata janë të interesuar të rinë qeveritë, mos vinë fare në kuvend. Ndërkohë që neve na nevojitet një debat parlamentar, na nevojitet diskutimet që dhe gjata qeveritare, po edhe me ekspertë fushës, për atë se si e shohim na integrimin evropian si shtet i Kosovës e si kom shqiptar. Si që thatë, synimi i këti dialogu është proklamuar disa herë se është fundi, epilogu është një loj normalizimi i raporteve me Serbinë dhe një loj lejimi ose një dritë e gjelbër që Kosova të ketë një vend në kombet e bashkuara. Ju besoni në këto synime? Jam proliferuar synimin nga më të ndryshmet, por nuk ka normalizim pa ndodhur dy gjëra. E para është pranimi i Kosovës si shteti pavarur e sovran nga Serbia, dhe e dyta është që Serbia të pendohet të kërkoj fali e të na i paguaj dëmet e luftës. Këto janë dy gjërat kryesore për normalizim. Gjithë shka tjetër mund të kete emre normalizim, por normalizim nuk do tjetë. Ndërkohë që presidenti i Serbisë dhe presidenti i Kosovës nuk mund të thuhet se nuk i kanë normalizuar marrëdhëniet. Takimet e tyre janë bërë normale. Mirë, po kjo nuk po përkthehet te popujt. Pse? Sepse nuk është bërë në mënyrë demokratike. Ne propozojmë dialog prej poshtë lart, jo prej lart poshtë, dialog i hapur, shoqëror, demokratik për zhvillim, e jo dialog diplomatik i mbyllur që besa burokratik i cili bëhet për pajtim. Thotë që fuqish janë pajtuar. Mirë, po ne nuk mund pajtohemi me Serbinë, pa na i paguar dëmet e luftës, pa kërkuar falje dhe pa na i njoftur shtetin. Çfarë do normalizimi që eviton njohjen e Serbisë? Është mirënjohje e Serbisë për qëndrimin e saj
për mos njëllën e Kosovës. Zotë, zotë Kurti, ju e dini si funksionon rendi vetëror dhe ju e dini se Rusia dhe Kina, me zotë dhe Shkina, nuk ka shfaqur tendenca për blokim. Rusia ka blokuar njëllën e Kosovës dhe ka blokuar që Kosovat ketë një ursën e këtë. Dhe më thënë, duhet një miratim i Serbisë dhe Rusisë në këtë rast. Si mund të arritet kjo vetëm për mes një dialogu me Serbë dhe Kosovës dhe pa një miratim të madhë politik? Jo, unë vetëm po them që duhet të kemi kujdes për hapat. Nëse jep më shumë rëndësi Beogradit me Vučićin krye, që është një qetnik, se sa Serbëve të Kosovës, presidenti Serbisë, se sa Serbëve të Kosovës, atëherë ke bërë gabim kardinal për cilën do të paguin edhe brezat e arshëm, se lërë më ke gjenerata jonë. Unë nuk po them që t'jemi kunder dialogut në parim, por nuk mund t'jetë për qeverinë edhe kuvendin e Kosovës, më i rëndësishëm Vučići se sa Serbët e Kosovës. Serbët e Kosovës ka shumë për tyje që jetojnë me dekada këto. Vučići është një politikan, sot është, mas disa viteve nuk është ma në atë pozitë. Prandaj është domosdoshme që ne t'i kthehemi demokracisë, t'i kthehemi pakicave në vendin tonë. E, kur ta kemi këtë prioritet, ma ndje edhe më kolaj edhe flet me Beogradin. Por ta zëvënsosh Serbin e Kosovës me Beogradin, kjo qën uj në mullirin e bosnjëzimit e Kosovës. Ne jemi kunder bosnjëzimit Kosovës dhe këtu jemi të vendosur si prazit jetë. Zëri Kurti, kundërshtime këni shprehur edhe për demarkacionin, mirë po edhe pse u miratua dhe po shpresohet në një liberalizim të vizave, me zëtë këtë rast të humbet edhe në gjykatën kushtetuese? Ishte i pa drejt vendimi i tjil. Unë jam i bindur që e gjithë kjo u mundësua përshkak se i dha kryeministri aktual 8200 hektarë për një qerek metri katëror të karrigës të kryeministri. Fundja duket qaj nuk është bërë kryeministri aty për qartëzi, për zhvillim ekonomikë, për arsime, për shëndetësi. Aja është bërë për këtë qështjen e demarkacionit për që fare mori bajraku. E pa të marur bajrakun duke kundërshtuar Murat Mehen. Tash në të njëjtin projekt ligj, i cili u ratifikua, i futi edhe Murat Mehen edhe Shpejtim Bulliqin. Këto jenë ato skizofrenit të cilat pëndërtohen brenda sistemit tonë politik. Qeveria e Levizjes Vetëvendosje, herdo kur, dhe të japë prioritet Komisionit Bulliqi, ndërko që ajo është farë ka bërë, prezidenti aktual, dikur ishë ministrë jashtëm, dhe ajo është farë ka bërë zotri Meha, si kryetari Komisionit për shenjimin e kufirit, janë vepra penale, janë krime, janë tërti. Zotri Kurti, ju e kundërshtuat në të njëjtë mënyrë, si dhe herën e parë, dhe më thonë me gaz lëcjes, me zotë, ju shini dalimin mes opcionit të parë të demarkacionit dhe këti që u miratua? A shini në një dalim? Dalimet ishin më shumë për të mundur të flasë kryeministri se ja, na pas ka ca dalime, por dalime reale nuk ka. Ato korrigjime në drejtim të qakorët dhe kullës janë veç se konfirmim se kufirin e ka zbritur poshtë. Pikrish kjo njeri, i cili ngritej me qështjën e demarkacione. Ne nuk mund t'i besojmë këti kryeministri ma, edhe besojmë që sa më shpejt që të shkojmë zgjedhjet e reja, aqë më mirë do t'jetë për Kosovën, dhe në ato zgjedhjet e reja, le t'garoj kjo kryeministër, me atës e si e korrigjon kufirin. Letë garojnë edhe me idejnë për draftimin e statutit e zajednicës, qëfar jenë marur vesh bashkë me veselin edhe me thoshe. Pra, këta po dëshirojnë që në fushat zgjedhore të paracitën patriot, e përsa të ullin ato karrige, ma ndej të bëjnë të kundër të nasoj. Me qenë se qeveria i ka vetëm 52 deputet, me qenë se ka blokim, edhe me qenë se kemi një kryeministër i cili para një viti, ka thënë saksisht të kundër të nasoj që farë bëritash, është domosdoshme që të shkojmë në zgjedhjet të reja parlamentare. Zotri Kurti, sfit tjetër, do të thëmë, do të tjetë çështja e miratimit apo e daljes në votim të asociacionit. Cili do tjetë qëndrimi juaj, Zotri Kurti, do të shfaqni njëtin qëndrim, njëtet mjetet do të përdorni, si kur në demarkacionin, apo si do të veproni? Asociacioni ka dy probleme themelore. Problemi parë është që thuhet asociacion apo bashkësi e komuna me shumicë serbe. Pra është asociacion një etnik. Kjo është e pa drejt, është e gabushme. Bile-bile është edhe në kundërshtim me vetë planin atisorit për cilin unë kam pa fund kritika e vërejtje. Dhe në onën tjetër është asociacion për të cilin qeveria para prakë është marrë vesh me Beogradin. Si mund të merë është vesh ti
për një asociacion të komunave në shtetin ton me shtetin fqinj I cili nuk të nje. Këto janë dy problemet themelore të patë I kalueshme të asaj që ne kemi quajtur me të drejtë zajednic, se asociacion nuk është. Dhe po të instalohej ajo larkëqoftë, atëherë presidenti I saj do të lidhte kontakte të drejtë për drejta me Vučićin, më tutje dhe me Putinin, siç është bërë në Republikën Serbe, do ta kishin një mini qeveri për 7 personave, do ta kishin një mini parlament për 30 personave, do ta kishin mbikëqyrjen e plotë sa I përket zhvillimit ekonomik, planifikimit rural dhe urban, kulturës, shëndetësisë, arsimit, kështu me radhë, në një farë mënyre një shtet brenda shtetit, I cili Republikën tonë e kthen në një jo shtet, pa çka se ai mini shteti I tyre nuk do të jetë formalisht Republikë. Ne besojmë që peticioni më I madh në Kosovën e pas luftës, demonstratat më të mëdha në Kosovën e pas luftës dhe vendimi I gjykatës kushtetuese 23 dhjetorit të vitit 2015 janë më shumë se të mjaftueshme për të kuptuar që zajednica ka vdekur dhe atë vetëm politikan shqiptar të cilët kanë devijuar edhe nga linja shtetërore demokratike, edhe nga ajo kombëtare historike, mund të përpiqen që ta arrijë. Zoti Kurti, gjykata kushtetuese do të kishte punë edhe në rastin e aprovimit të një statutit të asociacionit, sepse edhe në marrëveshjen e Brukselit parashihet që secili nen veçëveç I statutit të asociacionit të vlerësohet nga gjykata kushtetuese. Asociacion mbi baza etnike, asociacion një etnik dhe në marrëveshje me një shtet fqinj që nuk të nje, nuk ka kuptim të formuar. Mund të ketë asociacion të komunave të lumit Sitnica. Mund të ketë asociacion të komunave të Bjeshve të Rëgovës. Po nuk mund të ketë asociacion të komuna me shumicë sërbe. Atëherë kjo është bosnjëzimi. Me 26 prill, vitit 1991, 14 komuna me shumicë sërbe jenë bërë bashkë në Bosnjë. Me 9 janarë 1992 kanë shpallë pavarësinë. Me 28 shkurt 1992 kanë fitu kushtetutën. Me 14 dhëtor 1995, në Dayton të Ohio's, e kanë marrë njohje ndërkëmtare dhe ku I kjesot. Dhe me thonë, e ke një shtetë tërësisht jo funksional, së pari duan që në Kosovë të bëjnë bosnjëzimin, dhe më pas duan të bëjnë rusizimin e bosnjëzimin. Sot, Milorad Dodik ka më shumë kontakte me Putinin, sësa me Vučićin. Vetëm njerëz të cilët janë, ose tërësisht të qmendur, ose të varur prej Vučićit, nën direktivat e Vučićit, mund të lejoj një bosnjëzim të tjilë të Kosovës. E gjithë Kosova, I gjithë kombi shqiptar, politikan e qytetar, duhet të ngritën në këmë që ta parandalojnë bosnjëzim në Kosovës. Bosnjëzim I Kosovës me këtë emrin e zajednicës, asociacionit, bashkësis, nuk duhet të kalë. Me zotë, zëti Kurti, kështu këni thanë edhe për çështjen e demarkacionit, dhe nëse ju kujtohet para miratimit të demarkacionit, me vizitën e fundit që patë zoti Han dhe zonja Mogherini, Zoti Hanë tha që çështja e demarkacionit dhe asociacionit të duhet që të miratohen në kuvendin e Kosovës dhe kohën e humbur, fakt, këtë kohën e humbur është u shprehte se është vetëm humbje kohë. Ne jemi shumë falënderues e mirënjohës për rolin e faktorëve ndërkombëtar, sin pa që ashtu në luftë. Por duhet ta kuptoni një gjë, që faktorët ndërkombëtar janë ndërmjetësues. Ata kur vinë në Prishtinë, vinë me kërkesat Beogradit. Kur shkojnë në Beograd, shkojnë me kërkesat Prishtinës, nëse ka, nëse s'ka, asgjë. Pra, ata kur vinë tek ne, vinë me kërkesa atë palës tjetër, na e masin pulsin neve. Ne duhet t'i falenderojmë për kontributin, por ne duhet t'i dalim zot, interesave tona shtetërore e komtare, demokracisë edhe qytetarisë tonë, ligjeve dhe kushtetutës tonë. Merni me men, keni pasur kryeministër, I cili e ka shkelur kushtetutën, duke në shkruar zajednicën, e ka mbështetur dhe ai që sot është president. Ne udhëhiqemi prej njerëzve të cilët edhe këtë kushtetut bukur të lodhër që e kemi e pas kanë shkelur. Si mund ne të udhëhiqemi prej njerëzve të cilët na e pas kanë shkelur kushtetutën e cila dihet që nuk do të kalon të në referendum sepse populli don më shumë se aq. Pra, ne duhet të jemi shumë sinqer dhe t'i falenderojmë fakturat ndërkombëtar, por nuk mund të lejojmë që këtu t'i lëshojmë pa servis. Çka do të kërkojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dhe bashkimi evropian, prej nesh, për bashkimin evropian, për shtetet e bashkuat Amerikës, ne duhet të trajtojmë me seriozitet dhe të jemi bashkunuas me ta. Njërë po duhet të dalojmë kur për një kërkese përfiton bashkimi evropian,
apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kur prej asaj kërkese përfitojnë Serbia dhe Rusia. Kjo e dyta nuk duhet kaloj. Zë Kurti, ti lem këto çështet e mëdha, ta ashtu quar edhe çështet e mëdha. Megjithatë, kohë më parë, partia juaj, subjekti juaj, ose Levizia, siç keni dëshirë të thoni, pësoj një qarje të mëdha, 12 deputet nga Levizia juaj, janë ndarë. A e morët vetën nga kjo ndarje, apo si është situata? Spari, Levizia Vetëndosje nuk ka pasur ndarje, asë nuk ka ndarje. Levizia Vetëndosje është më unike edhe më harmonike se kur më parë. Është vërtet që 12 deputet e kanë braktisur grupin tonë parlamentar, mirë po ju duhet të adini që ata para se të votohen si emrat përveshme, në votuar si Levizia Vetëndosje. Levizia Vetëndosje pati mbi 200.000 vota në 19 qershorin e vitit kaluar. Dhe vota ishte për Levizin Vetëvendosje. Nuk kanë qenë ata kandidat pavarur në zgjedhje. Por, ata, unë besoj që e bën një tjetër sim të vullnetit të popullit, është në nderin e tyre kjo gjë. Unë besoj që kanë gabuar shumë. Dhe unë mendoj që ka për tyre që e dinë se kanë gabuar. Levizia Vetëvendosje asë nuk mban i natë, asë nuk urren kë. Ne kemi programin tonë, e kemi orientimin tonë, dhe jemi të bindur që kombinimi i social-demokracis, me sovranitetin për Kosovën, me intencën tonë komtare, me demokracin pluraliste, të gjitha këto vlera, me luftimin e pa konformes të krimit e të korupcionit që nuk besoj, që dikush beson që ka subjekt tjetër i cili mund të bëj këtë përvesh Levizia Vendosje, janë kombinimi fituës për gjithë dhe sësili në Republikën tonë. Ata që kanë dalë nga Levizia Vendosje, ata i kanë bërë shumë më shumë dëmë vetit se Levizis Vendosje. Organizatën në teren, vetëm për 3 muaj kemi më shumë se 2000 antarësime. Êshtë e pa shembul në historinë tonë, si Levizia cila i bënë se shpejti 13 vjetë. Bi 2000 antarësime për 3 muaj, sikur se tash nuk kemë pasur asë njerë. Dhe jo vetëm kaqë, po edhe këto matit të opinionit publik, Levizia Vendosje e nëzjerën shumë lartë, ndërkohë që ata që kanë dalë... Cilat matjes, dikurti? Keni dërë ju matja, apo keni porositur matja? Jo, ne kemi marur informacion për matjet që bëhen, dhe ata janë në nivelin e ferit dikur. Pra, ferit 2 është më keqë se ferit 1, për nuk ka mundër si tjetë ndryshë. Popullë e ka provuar ferit, 2.17%. Ta është janë në një sondaj 1.8, një sondaj 2%. Dhe me donë, më shumë ka një loj fryrje të perceptimit se a, që ka ndodhe në Levizia Vetëvendosje. Levizia Vetëvendosje ka mbajtur këshillën e përgjithshëm të saj, dhe nga mbledhja 33 që kishim këtë djelë, se ne më shprejt shimojmë ne mbledhët e këshillët përgjithshëm, se partit tjera që imojmë mbledhët e kryesis. Kemi zgjedhur 5 antarë të ri të kryesis, kemi nën kryetarin e parë të ri, profesorin e ndëruar Besnik Bislimin, kemi sekretarën e re organizative Vlora Haji Mehmetin, kemi antarë të rritë kryesis profesor Martin Berishajn, pastaj kemi deputetet Arber Regjaj dhe Arbrien Agavsi në kryesi, si dhe Arber Zaimin e Ajet Poteren. I kemi plëtsuar 4 komisionet tona shumë të rëndësishme, që janë prangë shqivit përgjithshëm, komisionin statutor, komisionin zgjedhor përgjithshëm, komisionin për shqyrtim në ankesave dhe komisionin disiplinor, po kompletojmë strukturat tona në përdegët tona, dhe janë 10 aktivistë... Të vazhdojnë të sistonit keni edhe në nënkretarë në kuvendit? 10 aktivistë të cilët kanë daljon nga Levizia, por dalja e tyre, dërheqet e tyre, nuk janë kur farë ndarë në Levizin Vetëvendosje. Sa i përket në kretarës kuvendit... Kemi 12 deputet më pak kuvendin e Kosovës, nuk mund të thoni që nuk e një zhë... Po nuk ka ndarje. Në partijës matë madhe në kuvend. Po ka dalje nga Levizia Vendosje, po nuk ka ndarje të Levizia Vendosje. Ndoshta kjo ka qenë qëllimi, por kjo nuk është realiteti. Levizia Vendosje i takon në kretarë i kuvendit si pas kushtetutës. Kushtetuta thot që me në kretarë përfaqësohen 3 subjektet më të mëdha. Dhe për mua është absurde kjo insistim në këtë post, sepse insistimi si tjil është antikushtetues. Zëri Kurti, dihet pas vitit 2014 ka pasur një hapje të madhe Televizis Vetëvendosje, po duan një përgjigje të sinqert, mendoni që ishte një skenar kjo dalje, apo një mos pajtim gjatë rrugës? Jo, më besoj se Televizia Vetëvendosje duhet të vazhdoj tjetë e hapur. Ne nuk jemi
superstrukturë që si përvendosim jashtë kujt. Ne jemi infrastrukturë për gjithata që I duan ndryshimet, të vazhdojmë të jemi të hapur. Programi ynë është aty, statuti ynë është aty. Kemi filluar reformën organizative, do të kemi ndryshime statutore pas një periudhe kur do ta shterrim debatin ton. Dhe unë jam shumë optimist për të ardhmen ton. Daljet një dërje që pra dite, një mas dite për gjithë ditë, që ishin të orkestuara, nuk ishin mlef I qastit, nuk ishin, domethënë, nuk ishin një lloj inati momental, ishin të orkestruara. Unë ende nuk e kam qartë sot, ka një pjesë, le të themi, enigmatike të këtyre dërheqeve, mbi motivet e plotët të tyre, por, po them, janë enigmatike e nuk janë misterioze, që do të thotë se me kalimin e kohës do ta marrim vesh sukses. Zotë nuk mi përgjigjët që mendoni që ishte skenar, apo mos pajtime me ju gjatë rrugës? Të them drejten, ne mos pajtime shumë më të mëlla kemi pasur në vitin 2012, 2013, 2014, por nuk ka pasur kësë lloj dërheqjesh. Ne gjithmonë kemi konsideruar që nuk ka subjekt tjetër në Kosovë, dhe jo vetëm, I cili bën ndryshimet të cilat I synojnë. Por, po them edhe një herë, është vendimi tyre dhe ne si lëvizje vetëvendosje e kemi një princip që shumë më shumë merremi me qytetarët se sa me kundërshtarët, qofshin ata kundërshtarë të moshëm, qofshin ata prej këtyre të rive. Kjo pjesë pra, kjo pjesë sepse është një temë mjaft interesante edhe për audiencën. Nesër zyrtarizojnë marrëveshjen me PSD-n e Kaçushë Jasharit dhe mbahet konventa e kësaj partie. Si e shihni ju të ardhmen politike të këtyre kësaj pjesë? Unë nuk mund merrem tash me analizat mbi partitë që janë formuara ende tamam, por po them edhe një herë lëvizja vetëvendosje është më e fuqishme se kur dhe nuk ka qytetar të dëshpëruar, nuk ka qytetar të pikëlluar, ka qytetar të brengosur, ka qytetar të shqetësuar, të cilët pikërisht për këtë arsye janë aktivizuar e mobilizuar edhe më shumë, gjë që është reflektuar edhe në shtimin antarësisë tonë. Me zotë, ju zotë Kurti, më herët përmendët shifra, thatë 1.7%, 2.1%, a shini bashkime në pika se I përket koncertëve programore, a shini që një të ardhë mund të bashkëpunoni me këtë subjekt politik? Ne kemi programin tonë qartë, konceptin tonë, I cili është shprehur njëherë me manifestin e lëvizjes këtu e 13 vjetë më parë, më pastaj me programin tonë politik 100 pikësh, këtu e 8 vjetë më parë, dhe së fundmi edhe me alternativën tonë qeverisë. Shteti së drejtës, shteti zhvillimor, shteti social, ku ne rritjen ekonomike kombinojmë me drejtsinë sociale, ku ne besojmë që shteti nuk është vetëm për paqe rëndë, edhe siguri, po shteti është edhe për liri, demokraci e mirëqenje, ku ne jemi të bindur që duhet të kemi fond sovran në Republikën e Kosovës, duhet të kemi agjensi zhvillimore, duhet të kemi bankë zhvillimore, në mënyrë që të mos ndodhemi në këtë mjerim, në të cilin kapitali I diasporës, I mërgatës tonë, është tepër I lirë, kurse kapitali bankave është tepër I shtrejtë. Kemi nevojë për bankë zhvillimore dhe në këtë mënyrë bizneset e vogla dhe të mesme të jenë ato që do të fillojnë të lulëzojnë. Ju e dini që në Kosovë, për shembull, në këtë agjencion për regjistrim të bizneseve të Kosovës, kemi diku 170.000 biznese, por as dy fishi I këtyre nuk është numri I punësuarve. Që do të thotë se kemi mikroëndërmarrje, natyrisht është një numër I madh I tyre që kanë falimentuar. Pra në Kosovë nuk ka një vizion zhvillimor. Shikoni buxhetet e qeverive, njëra pas tjetrës, prej vitin vit. Gjysma është paga dhe mëditje mallrave dhe shërbime, çereku janë investimet kapitale edhe ato 90% në asfalt dhe pjesa tjetër subvencione dhe transfere. Domethënë Kosova është një vend e cila e mbush buxhetin në kufi si në mesjet dhe në të cilën prodhimi vendor nuk ka kur far gjafash, meqense vetë shteti e mirëmbon deficitin tregtar që kam rrit diku 1/3 e bruto produktit vendor. Pra me lëvizjen vetëvendosje, me programin e saj kjo do të ndryshoj radikalisht dhe ne me konsistencën ton, me tekstin ton, me ndërshmërin ton, jemi garancione për këta. Me qënëse jemi ishim të kjo pjesa e të larguarve, si shini pozicionin e Zotit Ameti në këtë
strukturë të re politike dhe cili është vlerësimi juaj për qeverisjen në komunë, zoti Kurti? Ne kemi caktuar së fundmin një koordinator të qendrës së vetëvendosjes në Prishtinë. Ky është drejtori I drejtorisë për shëndetësi Arben Vitia dhe ai ka krijuar një grup punues. Më pas do t'i mbajmë edhe zgjedhjet në qendrën e vetëvendosjes në Prishtinë dhe ju përket atyre të flasim më shumë për këtë gjë, sepse ata janë kontaktet të drejtë për drejta dhe unë besoj që do ta marrin një vendim së shpejti mbi qasjen dhe statusin e lëvizjes vetëvendosje këtu në kryeqytet. Por unë di që Shpendi ka qenë ndërmjetësues bashkë me Glaukun për këto çështje të brendshme që I kishin, veçse në fund doles në fakt nuk ka qenë ndërmjetësues, ai ka qenë ndërmjetësim për bashkim. E sërish kjo nuk më përket mua tash të flas për gjëra që ju përkasin nderit të njerëzve të veçantë. E di që shëndetësinë e personi mirë, sepse pikrisht drejtori që kryeson vetëvendosjen është nga lëvizja e vetëvendosjes. Nuk është kjo arsye. Shkoni në qendrat e mjekësisë familjare dhe nuk keni nevojë fare të më besoni mua. Çka nuk funksionon në Prishtinë? Besoni, besoni shqisave tuaja. Në sensin se keni një rol kritik. Besoni syrit edhe pastërtisë nuhatjes, ÇKU-ja nuk krahasohet me ÇMF-t. Edhe të gjithë e dinë se ndryshimi më I madh në komunën e Prishtinës ka ndodhur pikërisht në aspektin e nuk po e kundërshtoj, vizitoj shëndetësisë. Po cilat janë ato pjesë që nuk po funksionojnë në komunën e Prishtinës? Unë ju inkurajoj që për këtë të flisni me zotëri Vitin. Unë besoj që shumë gjëra mund të bëhen më mirë më shpejt në Prishtinë, por ajo çka është arritur në mandatin e kaluar, unë besoj që duhet të ruhet, e kjo është zbrapsja e mafias ndërtimore, dhe në anën tjetër është domosdoshme që zotimet të cilat janë dhënë në fushatën e tetorit edhe nëntorit të vitit të kaluar, të zbatohen një nga një. Tash I përket koordinatorit të ri, Arben Vitis, që bashkë me ekipin e ti të përcaktoj se cilat janë fushat dhe përgjegjësit që duhet të ketë lëvizja vetëvendosje në mënyrë që të jemi në nivel të detyrës sa I përket zotimeve tona këtu e 7-8 muaj më parë. Në qënë se bëtë një parashikim, se qëfar rezultatës dhe të më të arri... Nuk është parashikimi një. Grup, do më thënë, grupi I ferit, si që thatë ju, të 1.7% apo 2.4%, qëfar rezultatës dhe të më të arri Shpend Ahmeti, pa qenë antarit Levizja Vendosje? Nuk e dijen qëfar rezultatës dhe të arri, por unë përthëm edhe njëherë, Levizja Vendosje ka organizat në teren, dhe unë sot kam përshtypjen që asë ata të cilët janë ndërhequr, dhe asë ne që jemi lëvizin vetëvendosje, nuk kemi qenë të vetë dishëm se sa e fuqishëm është lëvizja vetëvendosje. Është besuar që me këto dërheqet të orkestruara do t'i japin goditje shkatruse lëvizin vetëvendosje. Jo që s'ka shkatrim, por nuk ka asë rënim të organizatës. Ka vetëm cenim të imajit tonë, që me shpejtësi për e rikuperat. Zotë, zotë, Kurti, nuk mund të mohohet që lëvizja vetëvendosje është rritur nësë shumëti në kohën kur kryetari saj ka qenë zotë Jumeri, që nga vitit 2014 pas. Duhet të kuptoni që të gjitha aktivistët kanë kontribuar, dhe se kanë qenë levizje vetëvendosje, kontributi ka qenë në shtegun, drejtimin, kahjen e duhur. Është një gjithë tjetër se qëfar pëndodhë sot. Por, po them që levizje vetëvendosje është I vetëmi subjekt politikë, I pa korruptuar dhe I pa korruptushëm, I cilin me konceptet dhe në programën e vetë, është garanci për transformimet të thella në Republikën e Kosovës. Mos harronit që ne jemi edhe opozita më e fuqishme në Kosovë, më e vërteta në Kosovë, nuk jemi opozita ashpër, jemi opozita vërtet. Qeverisja është e ashpër dhe kjo ashpërsi është kundër qytetarit. E mbani men lidhjen e demokratike të Kosovës, kur thoshte po e kalojmë demarkacionin, se pas kalimit të demarkacionit të rëzojmë qeveri. Ku është ajo tash? Lëvizja vetëvendosje, me iniciativat e saj parlamentare, është subjekti cili më së shumti po e godet qeverisjen e keqe aktuale, dhe është subjekti I cili më së shumti angazhohet për zgjedhjet e reja parlamentare. Zotë, duket më tepër se është një luftë në primatin e opozitës. Cili është bashkëpunimi juaj me lidhje demokratike? Nuk ka nevojë
nuk ka nevojë fare për primat. Dhe keni një qeveri që ka 52 deputet. Fare nuk ka nevojë për primat. Le t'i bëjmë ne subjektet politike shqiptare më shumë se 52 nënshkrime. Se 52 kanë qeveria. Le t'i bëjmë ne më shumë se 52. Dhe le t'i angazhohemi sinqerisht. Unë 60 zoti Kurti. Po, le t'i bëjmë një herë më shumë se 52 vetë ne. E më pastaj t'i bëjmë edhe më shumë se 60. Po le t'i bëjmë. Mirë, po them edhe një herë, mendoj që LDK-ja ka bërë gabim jashtëzakonisht të madh, jo vetëm kombëtar e shtetëror kur e ka votuar demarkacionin që na i humbet 8200 hektar, me çrasht komisioni Meha ka përfunduar në misionin e komisionit të malit të zi, sepse kanë bërë përcaktim të rit, kufirit kanë ndryshuar, kufirit nuk kanë shënjuar atë, por në të njëjtën kohë edhe kanë fuqizuar kryeministrin aktual, i cili tash paraqitet edhe para PDK-s, e me PDK-n, e para faktorëve ndërkombëtar, e tek ambasadat, se ky është një person i cili ju kryen punë. Mendoj që është bërë gabim i madh në këtë aspekt, dhe gabimi tjetër është se në këtë mënyrë një shkelje, një krim, një tradhti të cilën e ka bërë presidenti aktual, sepse ai e ka nënshkruar me datën 26 gusht vitit 2015 në Vjenë të Austrisë demarkacionin, e kanë mbështetur. Pra, këta deputet e kanë mbështetur një krim e një tradhti të tillë. Do të bashkohen mocionet për rrëzimin e qeverisë. Ne jemi të interesuar për mocion për rrëzimin e qeverisë, por po them edhe një herë, është mirë që ne të bëhemi një herë si deputet shqiptar bashk për rrëzimin e qeverisë, e më pastaj le ta rrëzojmë qeverinë. Sepse një ditë më pak me këtë qeveri është një shans më shumë për të ardhmen e Kosovës. Kjo qeveri e cila nisi me rikallën, ja rriti pagat vetës, sepse s'pas kanë pasur mjete për kravatën, për kolore. Kjo qeveri e cila nënshkroi kapitullimin ekonomik edhe energjetik të Kosovës me kontur globalin. Kjo qeveri e cila ja fali tokën e Kosovës malit zi dhe bëri precedent shumë të rrezikshëm. Kjo qeveri e cila e krijoi grupin punuas për bashkëpunim me ekipin menaxhues, për të draftuar statutin e zajednicës. Nuk do të duhet ishte farë në skemë politike, se vere më të qeverisë në Kosovën. Pra ndaj, ne jemi të interesuar që të arrazojmë këtë qeveri dhe mosioni i mos besimit do të jetë gjatë kësaj periudhe në kalendarin tonë opozitarë. Punë të mirë të kësaj qeverie? Për shikoni, punët e këshia janë pak rrasimisht më të mëdha sa punët e mira. Të nënshkruash marrëveshje me kontur globalin, ku ti pranën që t'ja garantosh edhe tregun, edhe fitimin, edhe tatimin, ja jep 15 hektar për 10 euro, dhe i thua që krejt energjinë elektrike që të ta prodhosh, pavarësirë sa më nevojitet mua se jo, do të ablejun, dhe shkolla e këthimit të brendshëm në kapital e 17.5%, po tishtë të kjo marveshje me disë dy ushtrive, a i që lezon e kuptën që njëra ushtri ka kapituluar, në këtë rast kjo ka qenë qeveria e Kosovës. Me disë kontru globalit të qeverisë Kosovës, ka ndodhur një marrëveshje e cila në fakt është marrëveshje kapitullimi. Si bëhet që kontur global ka besim më shumë shtetin tonë se qeveria jo? Qeveria jo thotë nuk mundem ne me fonde publike. E me fonde publike shtrojnë asfalt. Po nuk mund të ndërtojmë kapacitetet gjeneruese për energji. Dhe thonë se këtë duhet ta bëjë një privat. E kur vije privati në formën e një fondi investiv që nuk i dihet as preardhja, as aksionerët, as përbërja e strukturës së kapitalit, ata thonë neve na nevojitni ju si shtet për kredin bankare se nuk kemë me parat. I kanë 300 milion euro, për nuk i kanë 1.3 miliard. Sa është të nevojshme në dretimi i termocentralit për 450 megawatt sa kanë premtuar që do të vihen në funksion të plot, aty ka vitit 2023. Vështu, zoti Kurti, keni pasur qëndrim jashtëzakonisht të kundër për çështjet e privatizimeve, por me gjithë ata, si që po e shihni, kompanitë publike janë në gjendje jo dashtë mirë të funksionimit të tyre. Si e shihni? Që rënimi tyre është i qëllimshëm. Nuk është aksident. Çka ka ndodhur me ndërmarrjet publike në Kosovë, me shumicën dërmuese prej tyre, pra diku prej ndërmarrjeve publike që kemi, as qereku i tyre nuk funksionojnë me fitim, është shkatrim sistematik nga ana e qeverisë. Prandaj ne propozojmë që ta krijojmë një fond sovran, ku ndërmarrjet publike ja marrim qeverisë, ndërmarrjet shoqërore ja marrim agjencionit për privatizim, dhe ato i ristrukturojmë, me që rast të ndërprejmë privatizimin e egrë abuziv, ndërka që në anën tjetër kryojmë mundësin për shqitjën e aksioneve. Dhe dy faktor të e transishëm për ekonominë e Kosovës
ne I gjallërojmë. Kjo është mërgata dhe trusti pensionar. Dhe është një pjesë I kompanive që funksionojnë në ekonominë e tregut dhe kanë konkurentë të tyre private. Shikone, në, nuk ka nevojë privatizim për liberalizim tregut. Në treg mund të konkurrojnë së bashku edhe ndërmarrjet publike, ndërmarrjet private. 1.6 miliard I ka fondin pensionar. Vetëm 3% investohet në Kosovë. Se cili kryeministër që vjen e ministër që shkon I ekonomisë e I financave na kërkoi neve na thonë o investimet huaja direkte. Ndërkohë që paratë tona ne kemi hedhur jashtë. Ne nuk besojmë shtetin ton, e presim që kompanitë huaja të besojnë shtetin ton. Nuk mund të na respektojnë ne duan tjerët më shumë sa që ne respektojmë edhe duan vetveten ton. Prandaj me një fond të tillë sovran, ku janë ndërmarrjet publike dhe shoqërore dhe ku kryeshefi është një person apartiak, që jep llogari kuvendit republikës, se në fund je emër republikë parlamentare, me një mandat, le të themi, 7 vjeçar, për te një mandati midis dy palë zgjedhjeve parlamentare, ne do të mund të krijonim një vizion zhvillimor. Edhe një familje po të dalë në piknik pa plan dështon. Një familje, pesandarshe, po të dalë në piknik pa plan dështon. Lëre më ekonomia në shteti. Unë s'po them të kemi tash ekonomi të planifikuar. Po. Por dhe këfar kaos I anarkik, nuk mund shkojmë prej një ekstremi, një ekstrem tjetër. Prej ati farë socializmit vetë qeverisës, të diktatit, të shkojmë në një farë ekonomie të gjunglës e të kaosit, ku dihet që gjithmonë në fund luani e han leprin as një herë as në asë. Zëte, kur t'ju proklamon një shtetë social, me gjithë dhe për të ndarë mjetët të bugjetit për shtresat në dyshme sociale, do t'i kesh ato? Kosova nuk është që nuk ka para. Do t'i kesh Kosova nuk është që nuk ka para. Neve na vinë rrëth 1 miliard nga mërgata, që ikin një ashtë vendi si top ping-pongu të keble malat importit. Bugjeti Kosovës është 2 miliard, 90% investime e kapitalit në asfalt. Dhe, përveç kësaj, e kemi trustin pensional I cili mbetet jashtë vendit. Pra Kosova ka para, po Kosova menaxhon nga bushëm e parat e vetë. Kosova mërgatën e shfrytëzon si faktor mbietese për remitancat që I shkojnë familjeve, e jo si faktor ekonomik për I gjallërimin e ekonomisë. Ne konsiderojmë që Kosova që sot është vend I tregtisë dhe I konsumit, duhet të bëhet vend I prodhimit edhe I rishpëndarjes. Aktualisht çfarë kemi ne? Kemi zyra, dogana, remitanca, edhe asfalt. Kjo është pejsazhi socioekonomik I Kosovës. Ne duhet të ndihmojmë bujqit, duhet të ndihmojmë industrializimin e vendit. 70% më shumë shkon energji elektrike për ambistrit se sa për industri në Kosovë. Anë Maqedonin fëqinje është 50% me 50%. Kjo të regon më shumë se shumë qëka tjetër që ti ke nevoj të orientohesh ka industria, ka zhvillimi ekonomik dhe vetëvendoset gjitha këto I ka tekst e zeza në bardhë që do t'ja zbardhë fëtyrën shtetit tonë dhe të mos e lëdhë më kështu si vrim të zezë që mbetet mrapa jo vetëm Evropës, po edhe vetë fëqinjëve tonë Ballkanik. Zëti Kurti, ju e klasifikoni vetën të Partitë Social-Demokrate. Kush do t'jenë bashkëpunëtorët tuaj, sepse si që dini, ky sistem partijak që është krijuar në Kosovë nuk mund të fitoni të vetëm. Shikoni, askush nuk ka besuar që vetëvendosja do t'i marrë 200.000 vota në qershorin e vitit 2017. Para një viti, a dinë çfarë kanë thënë njerëzit? Vetëvendosja mbeti vetë. AKR-ja, alternativa, shkuan me LDK. AKR-ja, nisma, shkuan me PDK. Vetëvendosja mbeti vetë, vetëvendosja do të jetë sërish e treta, edhe 9 muaj ditë ka pas fushat mediale që kryetari aktuali kuvendit, Kadri Veseli, të bëhet njeriu më I votuar në Kosovë. Sepse aja kishte edhe numri një aty të Pani. A ishte një dinosaur, Pani ishte dinosaur, edhe Leaja ishte dinosaur, por ka kaluar koha e dinosaurve. Edhe vetëvendosja mbi 200.000 vota. Kur bën zgjedhjet lokale, thoshin që do të mbetet pas një komunë. Fituam edhe në Prizren, në të ashtu quajtur në Jerusalemin e Perëndisë. Ama duhet ta kuptoni, nuk kishin pritje sikur në zgjedhjet nacionale. Patë një rënje. Duhet ta kuptoni që nëse 32 deputet, 32 deputet nuk thoshte askush. 200.000 vota nuk thoshte askush. Po prandaj më pak vota se sa në zgjedhjet nacionale. Duhet ta kuptoni që populli I Kosovës është pak rastësisht më I pakënaqur se njerëzit që vinë juve në studio. Populli I Kosovës jeton mirim. Vetëm çdo I katërt I kosovar ka vend pune. Vetëm çdo e teta grua është e punësuar. 40% rinisë tonë që janë punësuar janë pa kontratë pune.
punojnë kushtet njerëzore. Ju shkelit digniteti për të ditë. Në Kosovë ti nuk paguhesh për punën që e bën. Në Kosovë paguhesh përgjithsisht që të vesh edhe nesër në punë. Ja, këto janë marrëdhëniet e punës në Kosovë. Në Kosovë nuk paguhesh për punën që ke bërë, por paguhesh minimalisht që të zgjohesh nesër mëngjes e të vesh ku ishe dje. Prandaj po them, paknaqësia e popullit është shumë e madhe. Edhe besimi dhe shpresa në popull është në lëvizjen vetvendosje. Na kur nuk e tradhtojmë popullin. Unë kur nuk i nënshtrohem. Asë një oligarku, asë një trysnie për korupcion, asë kuj që do të më friksoj. Gjithmonë do të shërbej popullit tim. Lëvizja vetvendosje nuk do të jetë kur qeverisje që sundon, e shfrytëzon, po do të jetë qeverisje që shërben e që zhvillon. Së sigurisht i falënderit, kishim kohën pak të kufizuar sonte, për shkak se për pak minuta fillon transmetimi I këngës e Eurovisionit. Do të jeni të mirëpritur edhe herave të tjera, ndoshta në intervistë pak më të gjatë. Ju falënderit. Faleminderit edhe juve për ftesën e mundësinë. Dhe shikues të nderuar, kjo ishte tëra për sonte. Miru pafshim në paraqitjet e tjera.